Arkeologu Neritan Ceka ka prezantuar në Akademinë e Shkencave rezultatet e kërkimeve shkencore në Bylis, ku kanë dalë në dritë tempulli Augustit dhe cisterna, duke I shtuar parkut arkeologjik rëndësinë në fushën e trashëgimisë kulturore. Dhe kthehemi ke Bylisi. Bylisi është një simbol, perla e kësaj pastorie dhe është qytetërimi I lirë. Ju e dini që kohët e fundit ka pas një debat që duket sikur është I transferuar nga e kaluara. Debati nëse Bylisi është I lirë apo grek. Ka tani 40 vjet që kërkohet, mund të themi që kemi zbuluar vetëm 5% të qytetit dhe ky është fati arkeologëve. Një grup arkeologësh shqiptar ka punuar në parkun arkeologjik të Bylisit këtë verë duke nxjerrë në dritë objekte që përmendeshin në dokumente, por ende nuk ishin gjetur në terren. Si ekip më të mirë, se ekipi shqiptar në fushën arkeologjisë nuk ka në botë. Esenca e kësaj në fund të shikoni se pa ndërhyrë, pa bërë gërmime, ne dim se ç'kemi nën tokë. Pra kemi një tempull që e kemi kërkuar për 20 vjetësh dhe nuk e kemi gjetur, brënda një viti me kërkimin geofizik, dim tani ku gjëndet tempulli I Augustit. Sigur e kam bërë me qëllim për të mos I ngjarë Apollonis. Nuk I ngjanë nga muret rrethuse, nuk I ngjanë nga forma agoras, nuk I ngjanë nga teatri, me gjithë se janë vinë nga njëta origjinë, nuk I ngjanë nga organizimi politik pavarësisht se ka përvesuar për tyre. Kërkimet do të vazhdojnë, ndërsa me deputetet e fjerit është diskutuar integrimi I kësaj pasurie në zhvillimin e zonës së fjerit.